Kryetaria e Bashkisë Voltan Ademi inauguroi punimet e nisura 2 muaj më parë në bllokun e pallateve të Qemal Draçini në qytetin e Shkodrës. Kemi përfunduar investimet në këtë zonë me kërkesën e vazhdueshme të njerëzve për ta rikualifikuar këtë lagje. Me një përmirësim të dukshëm të infrastrukturës, nën toksore, por edhe të ambienteve që kërkohet për kalimin e mjeteve dhe të qytetarve. Së bashku me banorët, Ademi ndoqin nga afër punimet e kryera, ndërsa premtoi asfaltimin e rrugëve të reja në qytet dhe njësi administrative. Në vitin 2017, njësër projekte të tjera, ne do të mund të realizojmë, më saktësisht, 9 të tilla do të mund të shohin me njëherë fillimin e investimeve në vitin 2017, rikualifikum urban dhe të rrugicave dhe rrugve në rajonet e apo lagjet e qytetit të Shkodrës dhe sigurisht edhe 6 rrug të tjera në njësitë administrative, të cilat ndonjëherë më përpara nuk janë realizuar me fondet e veta të bashkive. Shqetësimi të banorëve për mungesën e ndriçimit në këtë blok pallatesh, kryetaria e bashkisë ju përgjigj duke thënë se është parashikuar një ndërhyrje e tillë. Pikërisht se kena bën infrastrukturën do ta plotësojmë edhe me energjinë elektrike, që ta bëjmë krejtësisht plot. Kështu kena vepruar në çdo investim që kena realizuar. Sa i përket inaugurimit të punimeve që po kryhen në zonën muzeale të qytetit, kryebashkiakja nuk dha një afat konkret, por vuri theksin tek rifillimi i punës. Ne duam shumë shpejt, që do të thotë që në vazhdimsi ne kemi vazhduar dhe sigur jo keni pak të punojmë. Janë kryer punime që lidhen me kanalizimin e ujrave të bardha atje dhe shtresat me betonit. Do të vazhdojmë me shtimin e pllakave. Bloku i pallateve të Qemal Draçini është një investim i bashkisë Shkodër i nisur gjatë muajit dhjetor. Më parë, e gjithë zona ka vuajtur mungesën totale të infrastrukturës.